Bismillahirrahmanirrahim, të dashurit e mi. Një person shkoj të takonte një prej dijetarëve të shkuar të botës islame, një burri urtë edhe shumë larkpames. Personi hyri në prezencë të dijetarit dhe i tha, e more vesht, një prej nxënësve tu ka bërë një vepër të llahtarshme, një vepër shumë të rëndë. E shikoj zotnia e ti dhe i tha, prit, për para se të flasësh dhe të më tregosh se për çfarë bëhet fjalë dhe për kë bëhet fjalë, më lejo të bëj tri pyetje. I tha, e ke pa duke e bë veprën në fjalë? I tha, jo, e kam dëgjuar. Rregulli nr. 1. Asnjëherë mos u ngutni të jepni vendim apo të paragjykoni dikë thjesht se e keni dëgjuar. Unë me të nime e kam, thonë shpesh njerëzit. Kështu më thanë, kështu i kishin thanë, ashtu i kishin, Allah, Allah, kur mos vraponi për të gjuku dhe për të regu me gjithë dike për diçka që ase keni pa, ase keni dëshmu, e para. E dyta i tha, ajo vepër për cilën do me flasësh, a është diçka e mirë apo diçka e keqe? I tha, është diçka e keqe, e frikshme, e llahtarshme, jo e mirë. Rregulli nr. 2. Asnjëherë mos lejoni që për të dashurit tuaj e për të afërmit tuaj e për njerëzit që keni për zemër të flitet keq në mospraninë e tyre, aq më tepër se e kanë dëgjuar dhe nuk e kanë dëshmuar atë veprim për cilin po i etiketojnë. E treta, i tha, nëse ti më thua mua se çfarë ka vepruar ai person që un as nuk e di, a ka ndonjë dobi për mua? I tha, jo, nuk ka asnjë dobi për ty. Rregulli nr. 3. Asnjëherë mos pranoni që në prezencën tuaj të fliten biseda esenca të cilave nuk ka asnjë dobi për ju. Ore, le të përpiqemi të pastrojmë mezhliset tona nga thashë themnaja, nga paragjykimi, nga bisedat e kota, nga bisedat pa nivel dhe ejani të rrisim ditë pas dite, moment pas momenti, cilësinë e komunikimit tonë të dashurit të mi. Prandaj i dituri i tha, o i dashton, një bisedë që nuk është e vërtetë, që nuk është e dobishme dhe nuk është e mirë për personin për cilin të flasësh dhe nuk ka asnjë dobi për mua, përse ta dëgjoj? Të lutem mos më trego fare. Lutem me zemër që Allah subhanahu wa taala të na beqatoj, e të na bëjë për atyre që lartësohen ditë pas dite dhe korrigjojnë veten e tyre për të mirën e vetes e për të mirën e dëshmimit si besimtar dhe njerëz të pjekur. Selamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh.